Këshilli Bashkiak në Durrës ka rrëzuar paketën fiskale për vitin 2018. Ndonëse niveli taksave është i njëjtë me ato të vitit 2017, bashkimi i votave të LSI me ato të PD bëri që të mos miratoj paketa e taksave dhe tarifave vendore e propozuar në këshillë. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë bashkuar votat në Këshillin Bashkiak të Durrësit duke rrëzuar paketën e taksave dhe tarifave vendore për vitin 2018. Paketa fiskale propozuar nga Bashkia Durrësit kishte ulje në disa taksa, kryesisht për banorët e zonave rurale dhe bizneset e tregtimit të karburanteve. Për këshilltarët demokratë dhe ata të LSI-s propozuan ulje të mëtejshme të taksave dhe zërimin e disa të tjerave për qytetarët. Të djathtët propozuan gjithashtu që të mos rritet tarifa e plazheve private gjatë sezonit të verës, po asnjë nga propozimet nuk u mor parasysh nga kryetari i bashkisë. Me hedhjen në votim, paketa e propozuar rrëzua me 20 vota kundër TPD-s dhe LSI-s, 19 vota pro dhe një abstenim. Pas zgjedhjeve të qershorit, kjo është hera e parë që Lëvizja Socialiste për Integrim bashkon votat me Partinë Demokratike në nivel vendor, ndërsa Merret kishte kundërshtuar, po jo me votë, dhe rritjen e çmimit të ujit të pishëm për konsumatorin. Dhe në disa pika të tjera të rendit të ditës u vure bashkimi i votave mes Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, duke kthyer këto forca në majorancë brenda Këshillit Bashkiak të Durrësit.